Suria El Mulk Pushteti Me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit Qofti lartësuar ajë në dorën e të cilit është Pushteti Suprem Dhe që është i fuqishëm të bëjtë shdo gjë Ajë i ka kryuar jetën dhe vdekjen Për t'ju provuar se kush për jush Do të veproj më mirë a i është i plot fuqishmi dhe falës i i malë. A i ka kryuar shtatë qiej njërim bi tjetrin. Nuk mund të gjesh në kryimin e të gjithë më shirshmit kur farceni. ceni. Hidhe vështrimin, a shëhë ndo një plasaritje. Pastaj, hidhe sërish vështrimin, sytë e tu do të kthehen të lodhur e të molisur. Ne ju a kemi zbukuruar që më të afërm me yje të shkëlqyeshme dhe i kemi bërë ato si predha për të larguar djajt, për të cilët kemi përgatitur dënimin me zjarë. Kurse për ata që e mohojnë zotin e tyre, dënimi është gjehenemi e eh, sa i shëmtuar është a i vendbanimë kur të hidhen aty, do të dëgjojnë u e ti, nërko që a i vlonë, gati për të shpërthyër me furi, sa her që aty të hidhet ndë një grupë, rojtarët e ti do t'i pyesin ata, a nuk jo erdi ndë një paralaj Po, do të përgjigjen ata, na kanë ardhur vërtet paralaj Por ne i quajtëm ata gënjeshtar Dhe tham Allahu nuk ka shpalur asgjë Ju jeni në një humje të madhe. Ata do të thonë Si kur të kishim dëgjuar ose menduar Nuk do të ishim midis banorve të zjarit flakëruas Kështu Ata do të pranojnë gjynahun e tyre Larkë qofshin prej mëshirës së zotit banorët e zjarit flakërues. Vërtet, për ata që i friksohen zotit të tyre pa e parat, do të ketë falje dhe shpërblim të malë. Si do që të flisni ju, fshehtas apo haptas, a i edhi mirë që ka në zemrat tuaja, e si të mos di a i që ka kryuar gjithë shka, kura a i njehë gjdo gjë me imtësi dhe është i gjith informuari. A ju ka bërë tokën të përdorshme, andaj esni në përviset e saj dhe ushqehuni me atë që ju ka dhen a si të rinjalleni do të ktheheni tek a A jeni të sigurt se kush është në qiel, nuk do të bëj tokën të ju ka përdijë, kur të filloj të dridhet pa prit mas. A jeni të sigurt se kush është në qiell, nuk do t'ju jo çojë furtun gurësh. Ather do ta dini sa i frikshëm është para lajmërimit im. Edhe ata që ishin para jush, i quaj të ngënjështar të dërguarit e tyre. Eh, sa i ashë për ka qenë dëshkimi im, A nuk i shohin shpendët mbi kokat e tyre, se si i hapin dhe i mbledhin krahët, as nuk i mban ata, përveç të gjithë më shirëshmit, a i me të vërtet sheh gjdo gjë. Kush është a i që mund të ndihmoj si një ushtri e tërë, përveç të gjithë më shirëshmit, muhuësit janë pre e mashtrimit të shejtanit. Kushtë janë ata, që do t'ju japin mjetë e jetese, në qofë se aji ju andalon ato, por ata janë zhytur në kryen e qësi e mendje A Ashë më mirë, aji që shkonë rëshqanas e kokulur, apo aji që ecën balë lartë në rrugën e drejtë? Thua ju, është aji që ju ka kryuar dhe ju ka dhënë dëgjimin, shikimin dhe zemratë e me gjithat ju pak e falendaroni. Thua ju, është aji që ju ka shpërndar në për tokë dhe para ti do të të boheni. A thonë, atëherë, kur do të vi kë premtim nëse thoni të vërtetën, thua ju, djenia për këtë i për këtë vetëm Allahut, kurse unë jam vetëm një paralajmruës i qartë, kur të shohin dënimin për sa afërmi, fytyrat e atyre që mohuan do të zymtohen dhe atëherë do të thuhet: "Ja, kjo është ajo që e keni kërkuar të shpejtohej." Thuaj: "Mendoni, në qoftë se Allahu më shkatron mua dhe ndjekësit e mi apo na mëshiron" Kush është ai që do t'i mbrojë jo besimtarët nga dënimi i padurueshëm? Thuaj Ajo është i gjithë më shirëshmi, ne atë besojmë dhe tek ajmë mbështetemi e ju, sigurisht do t'a merë një veshë se kush do të jetë në humbje të plotë. Thuaj, mendoni nëse ujërat tuaja ju shteren, kush përveç Allahut do t'ju sjel ujë rjedhës.